Shprehja kuteliane, "Dimë të pimë se dimë ta bëjmë", i shkon më së miri për shtat festës së verave dhe gështenjës, që për të 31-tin vit radhazi mbahet në Pogradec, festë e cila organizohet nga bashkia e qytetit. Festa mbarëpopullore prej vitesh bën bashkë banorët e gjithë rajonit, si dhe vizitorë nga brenda dhe jashtë vendit. Kjo festë, përveç argëtimit, muzikës dhe ushqimit tradicional, ka në fokus konkurimin e verave artizanale dhe kantinave, duke promovuar prodhim vendas dhe vlerat e trashëgimisë sonë. Festa e verave shërben njëkohësisht edhe si thirrje për ruajtjen dhe shtimin e sipërfaqeve me vreshta dhe gështenja, element identitar të zonës. Në këtë festë vëmendje të veçantë zë dhe gështenja, një produkt tradicional që prej dekadash ka qenë burim jetese për shumë familje të zonës. Për dy net me radhë, Pogradeci mirëpriti me verë buti, muzikë dhe argëtim mijëra qytetarë e vizitorë. Çmimet për verën më të mirë artizanale, për verën më të mirë të kantinave, si dhe për pikturën dhe poezinë më të bukur kushtuar verës, u fituan nga Elton Shkullaku për verën më të mirë të kuqe, Arben Pilinçi për verën më të mirë të bardhë. Për kantinën me verën më të mirë roze, çmimi shkoi për Max Wine, ndërsa për verën më të mirë të bardhë për Fanin. Çmimi poezia më e bukur për verën iu dha Idva Perez, ndërsa për pikturën më të bukur çmimi shkoi për Naomi Maton.